Kur ditë pas dite, autoritetet shëndetësore raportojnë vetëm rritje të numrit të infektuarve dhe jetëve të humbura. Ministria Shëndetësisë, në përpjekje për të ndërgjegjësuar qytetarët që të respektojnë masat mbrojtëse, publikon pamje nga brenda COVID-2, Spitalit Shefqet Ndroqi. Në materialin filmik të realizuar nga vetë Ministria Shëndetësisë, shfaqen pavionet e mbushura me pacientë, bartës të virusit dhe ekipet e mjekëve në shërbim të tyre. Që sot kemi mendu me ndërtoresht në kardiologi vetëm 2 tableta. Realizuesit e videos janë kujdesur që të marrin edhe përjetimet e pacientëve, që kanë kapërcyer fazën më të vështirë të sëmundjes dhe janë drejt shërimit. Këto doktor do më shtëtojnë, do në qojnë ke familia. Bravo. Të falenderoj shumë për ju. Këto janë planet e para që bëhen publike nga brenda Shefqet Ndroqit. Më herët, Ministria e Shëndetësisë bëri të njëjtën gjë edhe me spitalin infektiv në QSUT. Pas kësaj vizite virtuale në mjedisin të COVID-2, në mbyllje shefja e shërbimit të pneumologjisë Silva Bala rrëfen pasojat e rënda që le virusi në shëndetin e këtyre të sëmurëve. Asnjëherë mos mendoni se kjo sëmundje është e lehtë, është shumë e rëndë, është shumë e vështirë. Të gjithë këto sëmurë që janë këtu kanë qenë fizik i shëndosh dhe trupa të shëndosh. Por në një moment janë në vështirësi me jetën e tyre.